Përshëndetje dhe mirëseerdhët. Ja ku jemi në studio në transmetim të drejtë për drejtë nga News 24. Ju përshëndes, duke uruar t'jeni mirë me shëndet. Keni kaluar një ditë të mbarë deri në këto momente, duke ju kujtuar se së bashku do të jemi për gati një orë transmetimi, ku në pjesën e parë un kam kënaqësinë të kem të ftuara në studio dy prej moderatoreve më të suksesshme dhe me kohën më të gjatë, pse jo, në moderimin e emisioneve sportive. Nuk është e vetmja gjë që kanë bërë në karrierën e tyre, megjithatë, aktualisht moderojnë emision në të sportit. Un kam kënaqësinë të kem në studio Eva Muratit, Daljana Sejdia. Kënaqësi shumë t'ju kem këtu. Gjithashtu Anilen. Moderatoret edhe më të bukura duhet thënë të ekraneve shqiptare, kështu që jam akoma edhe më e kënaqur t'ju kem në këtë transmetim. Ja kështu. Një 2020, një vit ndryshe, edhe nëse ta shohim në aspektet të përditshmërisë tonë, puna ka qenë në një formë tjetër, sporti është prekur gjithashtu, lajmet nga sporti edhe për futbollistët, personazhet e njohur të futbollit të prekur me Covid, ndeshje të bëra pa publik, që do thotë ka qenë një vit i çuditshëm edhe në moderimin e emisioneve tuaja. Nuk di nëse ju e keni ndjerë. Pyetja është e përbashkët dhe e bëjmë bisedë pastaj pa pyetje. Eva. Dyshim që po, ka qenë me të vërtetë një vit i çuditshëm në çdo drejtim. I kemi parë këtë gjë jo vetëm në lidhje me emisionet, por edhe në përditshmërinë tonë. Padyshim, pam gjëra nga më të çuditshmet, kush e kishte menduar ndonjëherë që do bëheshin ndeshjet pa tifoz ose që në moment të fundit do të anulloj prezenca e një lojtari shumë të rëndësishëm, lojtarëve shumë të rëndësishëm sepse testet e Covid për lojtarët ndodhin me një herë shumë pak para se ata të futen në ndeshje. Kështu që është ka qenë vërtet një vit i çuditshëm në çdo drejtim të mundshëm, por që gjithsesi sporti sjell një gëzim shumë të madh, na heq mendjen ndoshta nga ato problematika dhe nga ato gjëra do që unë mendoj padyshim që ka qenë shumë i rëndësishëm këtë vit që ka patur plot problematika të tilla dhe në një moment ku ndoshta fokusohemi shumë tek ajo e keqja, negative, ndoshta gjëra që nuk na pëlqejnë shumë, pse jo të bëjmë tifo për skuadrën që duam ose të shohim një ndeshje të bukur, kjo gjë na lumturon pafund. Në fakt rikthimi i ndeshjeve ishte një moment shumë euforik, i cili u prit pa diskutim si një event që në pak kohë mungoi shumë, sidomos këtë vit që kishim shumë mangësi. E vërtet, ndeshjet e Champions-it bën një pushim goxha të gjatë për të thënë të vërtetën, por në atë një muaj që u rikthyen për ta mbyllur sezonin në gusht, ishte kështu i fuqishëm fare dhe të gjithë ka qenë si një mini botror, që ishin të gjithë ishin të para ekranit dhe të gjithë po shifshin me shumë dashuri shumë të madhe gjithë ndeshjet e Champions-it. Pastaj ky vit pak më ndryshe, formula e Champions-it ndryshoi pak, ishte më i shpeshtë, kishte më shumë ndeshje. Megjithatë, të gjithë u kënaqën sepse sa më shumë ndeshje, aq më shumë adrenalinë, aq më shumë emocion, aq më shumë ndeshje të bukura edhe të gjithë kënaqemi nga kjo gjë në fundit. Dhe harrohet pak e gjithë ankthi dhe situata e vështirë që kaloi edhe po vazhdojmë të kalojmë, edhe pse me shpresë duam të flasim për të shkuarën, por në fakt e kemi prezente ende. Daljana, si ka qenë 2020-a në pjesën profesionale, meqense e përbashkëta këtu është sporti? Eva përmendi që ndeshjet pa tifoz sigurisht i kanë kostuar shumë të gjithë tifozëve, të gjithë atyre që kanë dëshirë të ndjekin takimet nga afër dhe të përjetojnë ato emocione. Ne kemi ndier pak më shumë për shkak edhe të një bojkoti që zgjati prej afro 2 muaje gjysmë. Pra emocionet duhet të prisnim akoma më gjatë për t'i përjetuar. Pas bojkotit ishte një tjetër pandemi që kaploi futbollin në vend. Bojkoti, por për fat të mirë u rikthye, sigurisht që është një kalendar i ngjeshur. Është një sezon jo i zakont për të gjithë, edhe fakti mungesave apo i shumë trajnerve që kanë qënë, kanë rezultuar me Covid, për fatë të mirë janë shëruar, ka pasur lajme të mira, nga tjetër ka pasur dhe lajme të këqia që janë larguar dhe nga jeta për shkak të situatës, për gjithë si, kemi pasur mundësin që t'i ndjekim të gjitha ndeshjet, të përjetojmë emocionet, pak ne të mediasimi më të favorizuar, kemi pasur mundësin që t'jemi në stadiume, sigur shumë të patifos, shumë të limituar në vënde, por që e kemi marrë gjithsesi emocionin. Por në stadiume me pak njerëz, do të thënë vetëm ata që duhet të qëndrojnë aty. Pjesa e tifozëve ka munguar. Si është e gjitha kjo? Do të thënë kur shkon në një stadium, sigurisht që ndeshja ka rëndësinë e saj, po ndërkohë ti shek karike boshë the qark. Në fakt është shumë e dhimbshme kur e shes stadiumin bosh, kur nuk dëgjon bro rritje, kur nuk dëgjon ato koret një zëri, sigurisht që me të shara, gjithmonë. Ato do të rritje pozitive. Por çfarë ka lezet në vetë tani që mungon? Ndonjëherë, po sidomos në derbi, aty ku është le të themi ndeshja vitrine të gjithë kampionatit shqiptar, të mungon shumë në fakt.
dhe dëgjohet çdo gjë në stadium. Edhe momentin që ke mundësinë që ti si gazetare të marrësh ato momentet më interesante dhe më pikante, pasi dëgjohet çdo gjë, që nga trajnerët dhe sportistët që flasin me njëri tjetrin, ke mundësi të dëgjosh çdo gjë. Domethënë tani kupton atë pjesën që më parë nuk e kuptoje dot. Po, sepse mbuloi gjithmonë nga zhurma e zërave të tifozëve. Çfarë, do të thënë, si e komentoni ju ose si ndiheni kur ju quajnë vajzat e sportit? Sepse duam apo s'duam, kështu identifikohemi, siç identifikohem unë vajza e pasdites për shembull. Absolutisht mirë, nuk kam asgjë kundra kësaj, ishte kështu si pyetje. Nuk e pritja. E çuditshme. Po se besoj se moderatorja e emisionit sportit, vajzat e sportit, duket sikur kur duam t'ju... Në fakt ka diçka ndoshta në lidhje me mua personalisht, sepse më tepër unë jam identifikuar si vajza e championsit, unë prezantoj vetëm Champions League, që absolutisht kam nderin ta prezantoj sepse është kampionati më elitar i futbollit, që është gjatë gjithë kohës në vit, nëse njerëzit presin 1-4 vjet për botrorin ose për europian. Të paktën Champions League është gjatë gjithë vitit, është si thua është vitrina më e mirë e futbollit ku praktikisht luajnë yjet më të rëndësishëm të botës, Ronaldo, Messi, Lewandowski të gjithë me radhë. Por që për këtë absolutisht jam e nderuar, sa herë që më thuhet vajza e Championsit. Kjo është një farë nofke që ma kanë vendosur fansat e mi, nuk është se e zgjodha vetë, por që mua më pëlqen, unë e kam mirë pritur. Daljana? Mund të them të njëjtën gjë. Nuk është se të tingëllon çuditshëm, domethënë. Kur jam futur në sport, domethënë kisha pak problem që të identifikohesha. Se ka qenë një kapërcim në fakt. Se ndoshta po, pak i çuditshëm. Po, dhe unë vetë nuk e kisha menduar, pavarësisht se kam qenë gjithmonë fan se futbollit, në përgjithësi dhe e sportit. Por tani nuk më bëm më përshtypje. Domethënë tani kam fit, domethënë jam pjesë e sportit, njihem me të gjithë trajnerët, futbollistët, të ftuarit në studio. Domethënë më është bërë diçka e zakonshme dhe nuk është se më bëm përshtypje fakti që identifikohem si vajza e sportit. Madje më pëlqen. Të pëlqen. Tani duam apo s'duam, audienca juaj është përqindja më e lartë mashkullore. Kjo e bën më të lehtë punën tuaj apo audienca është audiencë e çrëncë kakush është për te ekranit? Për mua audiencë dhe nuk ka rëndësi se kush është për te ekranet. Absolutisht që mendoj që duhet të kesh një kujdes të te shtuar për vetë faktin e emisionit që prezanton. Duhet të jesh shumë kujdesshëm me emra, duhet të jesh shumë kujdesshëm me skuadra, duhet të bësh shumë mirë detyrat e shtëpisë përpara se si ka performuar skuadra të ndryshme në kampionat, kështu që duhet të jesh jashtëzakonisht shumë e kujdesshme. Unë personalisht e shoh në këtë mënyrë. Kur shoh Oscar ose kur shoh darje të ndryshme të çmimesh, acarohem në maksimum, po në maksimum kur shqiptojnë gabim, kur ja fusin kot biografisë së personazhit, kur nuk i kanë fare informacionet e sakta. Kur ti je në terrenin tënd, je duke ndjekur një emision që diçka që unë kam me dëshirë. Dhe do më thënë, kur bëj një paralelizëm të tilë, se sa shumë mi ngren nervat mua kjo gjë, them të paktën të transmetoj diçka të mirë edhe aty jashtë të ketë një person që të thotë që oh, fal zoti, dikush po e thotë tamam ashtu siç duhet, siç ka ndodhur. Kështu që gjithmonë e shoh në prizmin tim. Por do doja të ndalesha tek diçka tjetër që lidhje më përpara. Unë ndoshta e mora pak më shumë personale në lidhje me nofkën time, vajza e Champions Girl, po në fakt ekziston një lloj stigmatizimi, një farë paragjykimi shumë i madh që kanë në lidhje me vajzat e sportit. Mund të them që shëmbujt shpesh herë me kalimin e kohës nuk është se kanë qenë shumë të mirë. Gjithmonë aty vendoseshe një vajzë bukuroshe përkrah një mashkulli, le të themi, që e mbante gjatë gjithë pjesës së emisionit. Ka raste të ndryshme, nuk mund të them që është përfaqëson të gjithë vajzat e sportit, absolutisht, sepse edhe në botë ka zonja shumë të nderuara që e mbajnë jashtëzakonisht shumë mirë emisionin e tyre dhe din të moderojnë në mënyrë të shkëlqyer, por që në përgjithësi ekziston një farë paragjykimi dhe unë gjithmonë këtë kam patur qëllim të paktën për veten time, të dal nga ky lloj paragjykimi dhe fatmirësisht publiku e ka mirëpritur, sepse kur nisa në fillim Championsin para plot në shkurt bëj 5 vite, ka qenë një farë gjë që po nuk dua të futem në këtë gjykim të tillë. Të duket fushë e panjohur? Është jo vetëm sepse është ishte një fushë e panjohur për mua më përpara, por edhe për faktin që nuk doja që unë që kisha një imazh serioz, pavarësisht se isha një vajzë ekrani, isha marrë me showbiz më përpara, nuk doja
doja ta ktheja atë imazhin tim dhe të lija një shije ndoshta jo shumë të këndshme të publiku. Por që më duket se po njerëzit e kishin pritur një vajzë të mirë që të merreshe me futboll edhe ishte feedbacku ka qenë shumë pozitiv edhe fatmirësisht e vazhdova. Por që nuk pa domendja se e kishe menduar se do të ishte 5 vite I gjatë rrugtimit në formatin e Champions. Jo, absolutisht jo. Mendova më tepër si një diçka në fillim fare, një sfidë që më dha me dy mendje absolutisht në fillim, por që dashuria e publikut ishte shumë e madhe dhe për këtë më tepër. Ishte motivi më I fortë për të ecur. Megjithatë Daljana duhet të thënë që nëse sillim në përmendje emisionet sportive në televizionet ndryshme, pjesa dërmuese tashmë më odorohet nga femra, që do të thotë mund ta kenë nisur me skepticizëm, por që ja kanë dalë ta mbajnë fort dhe flasin dhe të komentojnë dhe të analizojnë sportin shumë mirë. Unë nuk e kam menduar asnjëherë me skepticizëm kur e mora përsipër. Do të thënë kisha vetëm frikën nëse do të bëj mjaftueshëm dhe nëse nuk do paragjykohem për sa I përket njohurisë time për futbollin apo për sportin. Po duke qenë se moderimi nuk është se ke atë tagrin për të analizuar taktikisht, sepse ke analistë të tjerë që e bëjnë këtë punë, pra ti thjesht moderon, drejton një pyetje, sigurisht duhet të kesh informacion, ti njohësh futbollistët. Kesh mundësi ti njohësh dhe nga afër, do më ti takosh takimet, ti shikosh ndeshjet. Por nga ana tjetër nuk është se e ke të gjitha të peshën për të bërë ti analizën. Dhe nuk e kam parë ndonjëherë si diferencë, do të thon as me moderatorët e tjera që e kanë ditur pozicionin e tyre, që janë për krah një moderatori, pra thjesht e bëjnë për të zbutur le të themi pak edhe figurën maskullore dhe të gjithë ata ambientin maskullor. Po ndaj erdhi janë parajgjuar deri diku. Dhe nuk I shoh fare me gjykim, kjo është ideja. Unë edhe në momentin që është një vajzë e bukur, është thjesht për ta zbutur pak atë dhe nuk e shikoj as të objektivizuar femrën, asnjë gjë. Pastaj I takon secilit individ se çfarë do të përcjellë në ekran, apo se si do të jetë konkurruese në ekran, apo çfarë ka dëshirë ajo që të prezantojë, se si do ta prezantojë veten. Nuk e kam parë kurrë me paragjykim, madje mua më pëlqej që po rritet përqindja e vajzave në ekran, sepse një ambient vetëm maskullor nuk është më edhe tërheqës për ta parë. Dhe një femër sado I jep një lloj zbutje dhe një lloj e shikon me një tjetër sy. Ma po vinte për çështje se nuk doja ta ndërprisja Daljanën, po po vinte për çështje sepse më duket sikur videoja e parë që të tregojnë në përgjithësi më një herë sapo futesh në botën e sportit, është një video e një komentatore italiane, një vajze tipike të bukur, duke zonë treguar rezultatet, duke treguar rezultatet e ndeshjes, më vonë thoshte 1-1, thotë 11, 21, për shembull. Është shumë e bukur. Domethënë videoja zakonisht është shumë humor Stika, ato e kanë patur jashtëzakonisht shumë seriozisht, por që vajza në vend nuk ka qenë e përgatitur sa duhet, edhe padyshim që ekziston. Jo, s'ka pasur raste të tilla. Kemi parë, por gjithsesi unë mendoj që gjithsesi cili futet në ekran për qëllimet e veta, ë, dikush futet sepse I pëlqen moderimi, dikush sepse ka vetëm mundësi, është I vetmi format, dikush që mund të përshfaqet, dikush doset se do të bëhet I famshëm, dikush është se puna ime ka që ka qejf të shprehurit në publik. Këtë transmetuarit lajmi, domethënë gjithsesi secili futet në ekran për qëllimet e veta dhe në fund fare është publiku mbreti I gjithçka që ka telekomandën. Media vjen edhe bëhet kështu si piramidë me kokë poshtë, pra gjithmonë ka vend për të gjithë. Po, dhe I takon një individi ose dikujt tjetër që qëndron prapa autorësisë një programi të përcaktojë nëse është e duhur apo jo. Por gjithmonë e kam parë me idenë që edhe nëse nuk është se do bëj maksimumin, pra ka njohuri të nevojshme, prezenca e një femre gjithmonë pa e objektivizuar, sepse për këtë jam shumë kundër dhe nuk jam fare dakord, më pëlqen. Kush ka qenë momenti më I vështirë që keni hasur gjatë? Qoftë dhe në një gabim memri, në një pyetje pas Tërmeti, në studio. Tërmeti? Këtë mbaj si momentin më të vështirë, se këto gjëra teknike, do më thënë një publik nuk keni për t'i zvoluar kur. Janë shumë të tila, kur nuk funksionon do një mikrofon mirë, kur një iftuar po bën një zhurm të çuditshme, kur nuk po rrisi ç'duhet. Do më thënë, këto janë të gjitha gjërat që ndodhin dhe kalojnë shumë në studio, këtë buqeshje në fytyrë. Dhe publiku nuk e mëson do të kur ku që dojë, do më thënë emisioni. Po, tërmeti ka qenë një nga momentet dhe
të them se si e kam përjetuar është shumë e çuditshme pasi më kapi e qeshurën. Është pasi... forma të shprehurit të ankthit edhe. Ka qenë ajo dita që u parashikua që do kishte tërmet e tjerë e tjerë dhe ti e kishe kaluar ditën që unë sot kam emision, sot do bie tërmet. Psikologjikisht. 5 minuta sapo unë nisa programin dhe i dash fjalën një të ftuari, dhe ai po fliste me një seriozitet, nuk e mbaj mend kush ka qenë, po fliste me një super seriozitet dhe ndërkohë tundet studioja. Dhe shikoj meke në zërin e atij, po gjithaj burr, domethënë të fliste kaq seriozisht, në momentin që meket, mua më ka veqeshura dhe nuk i them njerëzve që ta kalojmë tani, futemi publicitet sepse ndodhi tërmet. Pa. Them kalojmë në shohim kronikën dhe kthehemi në studio dhe them lëkundje të lehta tërmet, ndërkohë fleshin në news lëkundje të forta tërmet. Dhe njerëzit nuk e kanë fare parasysh se si janë të ndërtuara studiot televizive, që ndihet, me projektor, lëviz çdo gjë. Lëviz çdo gjë, edhe ndjesia më e vogël, lëkundja më e vogël, këtu duket sikur çfarë po ndodh. Kështu që përjetohet dy fish, çdo gjë përjetohet dy fish. Po, përveç pjesës pastaj që ti e di që në transmetim live dhe çdo gjë që thua dhe çdo reagim dhe çdo mimik është aty edhe do mbetet, kështu që nëse marrim edhe këto dhe për më tepër ka qenë ajo të mërshme që të gjithë dolën jashtë dhe prisin tërmetin e radhës të orës 11. Kështu që ka patur situata të tilla që mund të kesh kaluar edhe me sportivitet, edhe me të qeshura, edhe me më shumë momente funny, momente për të qesh, momente për të qesh, momente të këndshme kur është në një emër gabim ose jo më shumë nga ana ime, po nga që shiko, njerëzit nuk e kuptojnë ose ato që nuk e ndjekin, nuk kuptojnë që Champions është emision shumë i gjatë. Ne futemi transmetim në orën 6 dhe dalim nga transmetimi në orën 12. Pra shpresojmë 6 kohë atje, 6 orë atje sepse është emision shumë impenjativ, është shumë i rëndësishëm, edhe të gjithë syt praktikisht të gjithë botës futbollistike momentalisht janë atje në ato momente. Kështu që rëndësia është e jashtëzakonshme. Edhe minutazhi shumë i gjatë, domethënë kur është ai segmenti i fundit nga ora 11 deri në 12 që bëhet përmbledhja e gjithë natës, duhet ta kuptosh që njerëzit janë edhe të sfinitur, janë edhe me emocionet e lojës. Po ne jemi tamam me çdo herë që është ditë Champions, është maraton e botës së futbollit, kështu që po duhet të jetë e lodhshme, kam përshtypjen. Është shumë shumë e lodhshme. Absolutisht. Praktikisht në ditë Champions nuk ka studio. Vetëm mos u ankohesh të bësh asgjë. Po, të jesh në këmbë. Se unë i kam të konvertuara në 1 orë gjysmë, 1 orë 40 minuta. Po janë ca taka 14. Që do të thënë të zhvërtet. Kur dal do të gjithë operatorët që janë këtu e din domethënë se në çfarë gjendje jam unë pasi mbar. Po deri te ngrimi për të nga krahu deri në katë dytë. Në fakt ajo është e tmerrshme. Duhet ta kisha menduar ta bëja me një tavolinë. Po sezonin tjetër. Sezonin e ardhshëm kam kohë. Jo realisht. Në fakt ne po mendojmë të kundërtëm që ta lëvizin këtu. Jo, nuk ta sugjeroj. Na mërin këmbë, po e, në 6 orë në fakt duhet ose ta alternohet. 6 orë në transmetim sigurisht, por jo, okay, do jesh aty, sido që ti je, do jesh e veshur dhe e grimuar, futesh edhe po absolutisht, do jesh aty. Kështu që përgatit jashtë. Ju krijoni misi me këtë pjesën maskullore që përfaqëson sportin? Analist, sportist, trajner, kështu me radhë, po? Po, palishim që po. Dhe si është kjo pjesa e, do të thonë, se natyrisht që edhe unë krijoj me të ftuarit, po i kam shumë të alternuar dhe 30% janë femra të këtij formati. Ndërsa ju i keni meshkuj. Është shumë komode. Vërtet? Po, për mua po. E kam ndier veten shumë rehat që të kem kontakte me trajner, futbolist, analist të sportit. Më respektojnë, i respektojnë, kemi një marrëdhënie shumë të mirë, edhe momentin që i ftojnë në studio, ka një lloj dashamirësie edhe në momentin që më refuzojnë. Domethënë thonë, të lutem, mos ma merr për keq, po jam i ftuar diku tjetër ose po të më kishe marr pak më përpara dhe nxjerrin 1001 justifikim ai sa ndihem keq. Sepse gjithmonë kam zgjedhur një rrugë që edhe kur ftoj të ftuarit dhe i kam thënë, nuk jam shumë këmbgulse. Pra të mirë kuptoj, të them, të lë hapësirë për një herë tjetër, nuk ka problem. Dhe kjo ndoshta ka bërë që të krijojmë një marrëdhënie shumë të mirë dhe shumë reciprok. Pra është një respekt reciprok. Dhe nuk kam pasur ndonjëherë, nuk jam ndier ndonjëherë as e paragjikuar, as e vënë në siklet, asnjëherë nga këto gjëra. Domethënë gjithçka shkon okay dhe je në një marrëdhënie të shkëlqyer me pjesën e staf po e quaj se shumë prej tyre janë dhe pjesë e emisionit e rregullt. Analistët në përgjithësi në Champions janë të përhershëm. Pra ne kemi kaq kohë që bashkëpunojmë së bashku dhe
aq më tepër kur shpenzojmë edhe kaq orë së bashku si në emision, edhe jashtë për t'i parë ndeshjet, kur nuk jemi në transmetim. Absolutisht ne jemi tashmë një familje dhe unë i çmoj gjithë secilin për atë dhe mundohem që t'ja u tregoj edhe pas kuintave, edhe kur nuk jemi në transmetim, sepse absolutisht kam mësuar shumë nga ata, aq më tepër kur janë edhe njerëz më të rritur që i dëgjoj edhe më shumë vëmendje. Po sa për emisionin nuk e di, unë do thoja që jam një çike privilegjuar se Daljana nuk e di flet për kampionatin shqiptar, unë mendoj që do ta kisha shumë të vështirë që të diskutoja për shembull për një diçka dhe pastaj ndoshta dikujt mund t'i ngelet hatri se Messi dhe Ronaldo nuk i ngel hatrit çfarëdo lloj gjëje që mund të them. Çfarëdo lloj gjëje që mund të them unë për të. Nuk kam asnjëse, domethënë unë tifozëri nuk kam shfaqur kur, unë jam shumë neutrale dhe në stadiume, do me thëmë bënd dikush gol, unë nuk duar të rokas, bënd skuadra tjetër nuk duar të rokas, vine më pyesin, po me kë je, do me thëmë do njerë kam bërdi një mëkat të vogël që i kam bërdi gjithë me ndoj që jam tifozë me skuadrën në tyre. Do me thëmë... Ja ke bërë që jevin gjithë. Po, se nuk kam dashur asë një herë që të duke, po sigurisht kam edhe që në mes të emisione dhe më kanë shkruar, do me thëmë ti nuk flet për Kastriotin ose për Vllaznin, për shumë laj sa duhet. Dhe i kam kërkuar ndjes, sepse kur është derbi, për shumë java e derbit, unë nuk mund të flasë për Vllaznin shumë gjatë, pavarësisht është në vënd të parë. Por jemi përpjekur që ti respektojmë të gjitha skuadrat, kemi një loj balance dhe gjithmonë i marim nga fillimi. Do më dhe si që është tabela klasifikimit, dhe flasim për ndeshjet. Dhe i komentojmë të gjitha takimet, kështu që vetëm koha është ajo që ndoshta favorizon ose disfavorizon gjithmonë sipas klasifikimit. Kështu që njerëzit nuk e kuptojnë diçka në lidhje me presionin që ka bota e sportit. Aty ku ka dashuri shumë të madhe, ka edhe urrejtje shumë të madhe. Dhe për shembull nëse skuadra e dikujt nuk ka dal aq mirë sa duhet, që ti të duhet patjetër ta vësh në pak të gjë, sepse në fund fundit kjo është puna jote personale. E marrin shpesh herë personale, çfarë ke tip se the ashtu, se kjo është puna që ka ndodhur, këtë po e diskuton media e gjithë botës, këtë po e diskuton si media në Spanjë, si media në Itali, si media në Angli dhe sigurisht edhe media këtu në Shqipëri. Pra, si motrat e emisionit Champions, që do eci në të njëjtën linjë, po njerëzit shpeshherë preken nga kjo gjë, janë shumë emotiv, sepse e thash është njerëzit janë shumë, disa prej tyre janë shumë të fiksuar mbas Championsit, mbas futbollit në përgjithësi, e kanë tamam rritën, e kanë bukën e tyre të përditshme, lumturinë e madhe që përjetojnë, e kanë pikërisht nga sporti, kështu që duhet të jesh në stadium Anila ta shikosh, domethënë si ngjire njerëzit. Dhe pavarësisht se ne merremi me këtë gjë, unë prapë nuk justifikoj dot. Është e vështirë ta kuptosh sepse jemi sinqert. Sepse edhe mua më ka ardhur si shok në fillim, domethënë është e pabesueshme dashuria e madhe që kanë shumë tifozë. Vinë me familje, me fëmijë, me vete, janë të përgatitur me çdo lloj veshje, ngjiren gjatë gjithë takimit, domethënë mund të dëgjohet vetëm një individ që është më i zjarri dhe unë kur kthej, më thënë, po çfarë kamera i zotria aty? Do të lëre se është filani, ai është i çmendur fare skuadrën. Dhe unë që merrem me sport, ndonjëherë kam të pamundur ti mirë kuptoj, domethënë se kanë emocione shumë të bukura në fakt. Kanë atë lloj emocioni e përjetojnë aq shumë, domethënë një takim. Dhe lumi ju që merrni nga këto emocione, dhe kam përshtypjen është një pjesë shumë e bukur e gjithë punës suaj. Iku ora e 33, ne duhet të shkojmë në publicitet, po ndërkohë nëse keni diçka për të shtuar, nuk kaluam te pjesa personale dhe private, i lam këto sepse tham do flasim për sportin, se ndryshe do na duheshe më shumë kohë se sa kaq. Festat ku do kalohen apo pa plane? Pa plane, sepse për shkak të pandemisë, padyshim, po në përgjithësi un mos ia vej kot vajin pandemisë sepse në përgjithësi planet i lepur në fund fare. Moment fundit. Me familjen, ashtu si çdo vit, ndoshta kjo ora deri në 12 me shtëpis dhe pastaj me shoqërin, nuk besoj se do realizohet të vit duke pas parasysh edhe besoj se do ketë bare restorante. Po, rëndësishme është që të jemi mirë, që të gjithë edhe të mundohemi të marrim maksimumin që mund të na ofrojë ky vit. Përqendrohemi tek gjërat pozitive edhe të bëjmë plane për vitin tjetër kur gjërat janë më të lirshme. Dhe urojmë shumë që të jetë i tillë viti tjetër. Daljana, nuk më penalizon fare pandemia, as karantina, asnjë gjë, sepse kam vite që festoj vetëm me familjarët, nuk më pëlqen që festën e vitit të ri ta shpenzoj jashtë, por që kisha bërë plane për udhëtime, por që
E kemi të pamundur vitin, vitin tjetër. Ju falenderoj shumë që sot keni ardhur në këtë studio. Ju uroj festa të mbarë dhe paçi një vit super të suksesshëm. Unë më shumë se ju. Faleminderit vërtet. Mirë, ne do shkojmë në publicitet, por përpara se, më lejoni t'ju kujtoj se Biorella Choco Multi Kids është ky paketim i këndshëm këtu i cili vjen pikërisht për festa me 4 çokolada më shumë. Nuk janë thjesht çokolada, janë multivitamina që vijnë për fëmijët, kështu që nëse prindrit duan të gjejnë formën më të mirë dhe më të shëndetshme që fëmijët të marrin vitaminat e tyre, pse jo të mos servire në një formë çokolade dhe nuk do t'i thonë kur jo për të konsumuar. Dhe meqense jemi në festa, këtë herë vjen edhe me një kalendar dhurat i cili mund të jetë pse jo shoqëruesi i ditëve të 2021-shit për fëmijët tuaj. E gjeni në çdo farmaci. Ne shkojmë në publicitet dhe kthehemi menjëherë në studio përsëri.